Mirëmëngjes e dashur shikues, u rikthyem sërish në studio e tani siç paralajmërova edhe më herët, tani më kemi mysafirët tanë në studio, do të flasim për një film premiera e të cilit është dhënë para dy ditësh. E gjitha detajet, duke filluar nga pjesa realizimit e deri tek premiera, do t'i kuptojmë përmes intervistës me të ftuarit tanë. Këtu afër meje kam zoti Gjimi Tihofsi, aktor dhe skenarist i filmit Kësulat. Gjimi, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjes dhe faleminderit se më keni ftuar. Kemi dhe afer dhe producentin, është zotri Blerim Kaqiu, producent i filmit Kësula. Zotri Blerim, mirë më gjesë, dhe ju mirë se keni ardhë. Mirë më gjesë, falë dhe. Është Ismail Kasumi, njërë ndër aktorët që edhe ka rolin kryesor në këtë film. Ismail, mirë më gjesë edhe për ty. Mirë më gjesë, falë dhe për ftesën. Dhe kemi edhe bashka producentën, është Hidi Haziri, të cilën kemi ndërën, ta kemi edhe sot mysafire. Hidi, mirë më gjesë. Mirë më gjesë. Ndërka ishte dashur shikues, para se të kalojmë tek detajet dhe gjithçka tjetër rreth filmit, të shkoa që të shohim një pjesë të shkurtër të trailerit për të rikthyer më njëherë në studio. Ju vazhdoni të qëndroni me ne. E të dashur shikues, ishte shkurtimisht një pjesë e shkurtër e filmit, të cilën tani më keni mundësi edhe ta ndiqni në terminat e përcaktuara, të cilat edhe këto do t'i kuptojmë gjatë bisedës. Premiera ishte para dy ditëve, se e paralajmërova. Si u prit ajo, edhe ku është mbajtur premiera? Është prit jashtëzakonisht mirë, është mbajtur në ABC. Si ka reaguar? Është një temë që gjithmonë zgjon interesim. Tek ne një tim shumë ndihshme që pavarësisht sa ka ngaluar vitet të tëra, vazhdon të mbetet një vrak, themi, edhe në kujtimet, edhe në mendjet tona. Po, është e saktë, është e vërtetë se është shumë ndihshme si tim, se kuptohet bartja në ende të reja në kujtesën tonë. Është interesant se gjatë gjithë filmit ke mujtë me ndëgju njerëz duke qajtë, se i prekë shpirtërisht, nuk është kohë e gjatë, ma pak se 20 vite, kështu që i prejk njërë shpirtërisht. Dhe përton që gjithë filmit i këndë gjuhë njërës duke qajtë. Dhe mas filmit, shumice shikuse me kanë thënë, unë nuk kam qajtë kështu kohë gjatë, unë jam burë, unë jam njëri i pjekur, nuk qaj lehtë, por sot kjo aqë shumë më ka prejk këtë regim që më ka bëtë qajtë. Është me të vërtet një të regim, një drame vërtet, që i bën njerës, i prek njerës. Po, edhe roli juj, në fakt, aktor dhe skenarist, dy prej pjesëve kryesore në kuadër të një filmi. Sa ka qenë edhe vetë vështirë për ju, po flasë edhe në pjesën profesionale dhe natë emocionale, për me shkru një skenar të tilë, në të njëtën kuadër me qenë direkt pjesë e filmit. A bën më së të komentojnë ato emocionale se jam burë? Pa problem, që pas dëshirë me ndëqu me gjitha të. Për shiko, e ndaj fatën e poplit tim, është ka qenë vështirë, shumë vështirë, sepse kur fillosh më shkrua, kur dosh të shkruash për një personaj, dohet më hyrë një farë mënyre në mendje në që ati personajë, dohet me ndje në shpirë, është draining, kur thujë në anglesht, për më folë, për më shkrua për një personaj, sepse po flasin për personajë që kam përjetua shumë në luft, edhe kuptohet emocionet janë gjithmonë prezentit, janë shumë të haj, shumë të larta. Kështu që ka qenë vështirë, jashtë zakonisht vështirë në fakt. Zotri Blerim, ju e një producent i këti filmi, gjithashtu një barë kryesor në një pjesë përgjëtsis mbetet të ju. Sa ka qenë vështirë me realizu këtë pjesë edhe si ka shu gjitha e pjesë e bashkëpunimit me stafin tjerë përgjëtsë përfshirë dhe pjesën e aktorve? Po shiko... Se për me dalë dishka mirë, pjesa bashkëpunimit është ajo elementi kryesor. Sigurisht, filmi është një projekt i madhë, që ka nevoj për një ekip të madhe, mirë po edhe ekip që punon bashkë mirë dhe kuptohet me njën i tjetërin për arsysë se ka shumë elemente në projekt filmik që duhet me u realizue të cilat në varën për shumë njerëzve.
sikur të ishte projekti i vogël që më vorar prej një apo dy personave, do të kryhej më shpejt, do të përfundohej, do të shkonin gjërat më lehtë. Mirë po, kur është ekipe e madhe, sigurisht që është pak më vështirë me realizu, mirë po, kryesorja është se produkti final ka dalë ashtu si që kemi pritë, ndoshta edhe më mirë, të them, edhe të gjitha i mundi edhe puna dhe edhe gjitha ato që ka kanë ndodhë dere sa kemi marë produktin final, të gjitha ato harruen, mirë po, eksperienca është super pozitive, jo vetëm e imje, por e gjithve që janë kom pjesë e filmit. Këto nuk për e thamone vetëm prej mendjesime mirë, po kjo është ajo që ka e thojnë të gjithë. Mundi harrohet, të gjitha te kalohen, kur produkti final është del ashtu si që është mësë mire. Kështë që jemi të knasën të gjithë. Pikërisht të kjo doja dilja, pavarësi vëshirësive, kur diçka del mirë edhe del e sukseshme, ato në një farë forme eliminohen, mirë po cilat janë me gjitha të disa nga vështirësit me cilat jeni përbalë, qoftë ato teknike, qoftë të tjera, të përkrajës ose diçka tjetër, gjatë realizimit të këti filmi, apo duke filluar edhe nga planifikimi fillestar, kretë në ato fillimet e para? Po, por shiko, si vështirësia ma e madhe, apo ma kryesore që kemi pas, ka qenë qashtje financiare, qashtje materiale. Kur ketë bëjsh me një projekt madhë, sigurisht që duhen fonde. Kështu që ajo ka qenë një ndër ato problemet më të mëdha. Problemet tjera ditore gjatë gjerimeve, gjatë këtyre punve që kemi pasur me bo, normalisht ka prej llojeve të ndryshme. Për shembull, një që mund ta përmeni është për shembull nga njëre lokacioni ku kemi gjerue, i ke i vështërësit e motit, bjen shi është vrënd, nuk banë, duhet me prit dilin dhe resa del, masa ne jetër ekipa duhet me prit 2-3 orë, 3-4 orë dhe të lutë, ndoshta dhe të këthjelet motje. Kështu me radhë, kjo është një prej tyre, masa ne normalisht ka dhe vështërësit tjera, e sidomos kur kemi të pas të bojmë me një tekst, me një skenar që është në gjuhën Shqipe dhe gjuhën Serbokrate, edhe vetë fakti që aktorët janë shqiptarë, masë ne edhe ajo ka pas pak, se u dashë me u konsultu shumë me theksin, me fjallë, se me i thonë, se shu që vështërësit natyra vëndryshme, të përdiqme, po të te kalushme, duke përfrirë edhe fundet. Kemi edhe Ismajin këto që ka pas edhe rolin kryesor në kuadër të filmit. Para se të kalojmë tek pjesa rolit Ismajl, me qëse edhe ke qenë vetë pjesë e filmit, ndërsa përqikua si tohen një sqarim në mënyrë të përmbledhur rreth temës kryesore që trajtohet në kuadër të filmit, ndërsa edhe për ata që nuk patën mundësi edhe të shohin trailerin. Ndërsa më shumë i takon Xhimin të flasë për temën e filmit, se një më mirë një edhe skenarin, se vetë është shkruesi i skenarit, por së është problem, po e që këllon temën e filmit. Është tema e filmit aty flitet dy familje, serbe dhe shqiptare, të cilët do thot fati tyre në luftën, ndahen. Ata shkojnë në Serbi dhe këta mbjesin në Kosovë. Po më brenda kësaj teme ka konflikte tjera, ku mendojnë se tek serbët është një shpion dhe tek shqiptarët është një shpion, ku është e kundrët e kësaj. Do me thonë, këj film fletë për një realitet neutral, do me thonë, pavarësisht qështjeve politike. Po për më shumë detaje rreth skenarit dhe është Xhimi që mund ndoshta me cekë. Pa tjetër, do të themi në ndërkohë të Xhimi prap, vetëm se doja ta dija edhe perspektimët tënde si aktor, se si ka ndiku tema edhe gjithë kjo që është trajtu në kuadrë të filmit të ti personalisht, ma ndje dhe soja ka pas fështirë që të njëjtën me për cjell për mes rolit tënd tek shikusit. Shiko, tash është flasë si Ismajl personalisht, mendimim dhe në bazët rolit, do me thonë, Draganit aty, në rol kryesor, por është, unë them se nuk ka njerës të këqinjë, por ka vetëm rrethana të këqia. Dhe në këtë rolin tim, do me thonë, vendlindja ime, si personazh, është Kosova. Sa doj që është çështje politike, ato e lë anësh, e them prapë, por prapë se prapë më dhimë se vendi aty në Kosovë, do me thonë, aty kam lindë. Edhe pa shumë vitesh, pasaj lufta është ajo që në ndanë, dhe më shumë emocionali është kur më thonin aty në film, vendi jëtë është Serbia.
Më kuptoni, sa do pak ta mendojmë këtë çështje, prapse prap është vendlindja e Kosovës. Dhe ishte vërtet një thyrje emocionale e personazhit ku ballafaqohesha me një realitet ndryshe nga ajo ndryshe si jam rrit me koshitet e mi do të thosh shqiptar, të cilët më kanë përkrah dhe i kanë përkrah gjatë asaj kohe që kam jetuar në Kosovë. Po flas si personazh si personazh, patjetër që po, patjetër Smail. Kemi edhe Hidin prezente këtu. Hidi, si ka qenë pjesa jote bashkëpunimit me gjithë pjesën tjetër të stafit? Sa kanë qenë të ndëgjushëm? Sa të kanë ndihmu me realizu punën mirë? Ta thëmë të vërtetën, ne jemi femër, so unë e ku pasë rolin kryesor. Si zakonisht, ha? Si zakonisht. U dosh të më bëjtë nër kontrol, pak se... Mirë ka qenë krejtë, kur të besojsh në... Si kur ne kemi besu në film, është shumë më lehtë. Kemi pas njerë se dyshim, tjero, pa... Jë bëhet, jë zbohet, po... Na kemi besu në këtë film, kështu që ka orë fundi super, nuk u konë aq lehtë, po kemi mbri. Kështu që fundi përshihet. Është filmi është jashtëzakonisht i mirë. Nuk besoj një njëri që ka zemër mundet me dalë pa që i t'lot për këti filmi. Gati krejt gjeneratat tona, kam provu diqka, kam përjetu diqka. Edhe pse në atë kohë nësë kemi qenë këtu, në kina përjetu diqka tjetër. Kështu që dështë ta një ditë e bujmë një film që është kina përjetu na jetën atje. E këta këtu në luft. Se edhe nëse kemi poslet, po prapë s'kemi qenë në qitë situatën e tynë me bombardime, me këto krejtë. U konë shumë ndjeshme edhe ka bëtë filmi, se jënë do sene se kam përjetu e njerëzit. Nëse e donë ato e pëlqen që ka bënë, atëre të veç futë është krejtë brenda. Êshtë s'ko fjallë, duhet gjithë kështë të shkojnë e të shofë ato. Një përvojë shumë ndryshme, me siguri edhe krahasuar me eksperiencat tuat kaluara në profesionin tënd. Kjo po duket që ka qenë ndryshme. Është një film shumë i mirë, shumë i ndjeshëm. Edhe po mirë mirë që është edhe është pritë mirë edhe nga publiku, po për ata që nuk kam pas rastin me po gjimi premierën edhe transmitimin e dy që është bërë mbrëm me kërkesë të shumicës, të shikuzve, në qëfar kohë, në qëfar termine, në qëfar lokacioni mund të tashojnë filmin gjithë interesuarit? Ashtë në Kineman ABC nga ora 8 me repertuar të regull, dhe më thënë për gjatë gjithë javës dhe është. Pastaj, dhe shofim, nëse shikust e dëshirojnë që ajtë vazhdoj tipët, natyrisht e dhe dhe. Qëka është interesant edhe vlenë me përmend është fakti se më beso gjdo shikos që e ka pa, po më jenë shumë keq, edhe po ndjihem borgjlin në farë mënyre që nuk ja usollëm intervistat e disa shikosve nga reprize e mbrëmshme, ku gjithë për shembul, edhe fillon të pysin a mujmi me blesi nga një DVD. Natyrisht e një herë është shumë herët për to, vetëm se është vetëm edhe një fakt se aqë shumë e pëlqenjë shikos. Është edhe thëmë si skenarist, edhe besoj që e kam pëlqimin e dy producentve që shikoj e filmin, nëse ta mërë mendja se nuk ja vlejnë pagesin që e ke lirisht më kontakto, edhe do t'i kthejt holat. Po unë përflas këtë me bindjen matë madhe se gjdo person që e shikon këtë film, ka më thonë ja ka vlejnë më shumë se qka paguen për të. Edhe jam i bindjen që gjdo person që do t'e shikoj këtë film, do t'ja rekomandoj dikuj tjetër. Aqë i tilë është filmi. Është me të vërtet ka një dramë shumë rrëthqese, shumë prekse. Po, Gjimi, e diskutua me se cilin nga bashkëpunëtorët dhe kolegët e tu. Po, tek pjesa e skenarit, cili ka qenë ai mesazhi kryesor që ketë ndërtuar për të përmes këtij filmi? Janë ato përjetimet cilat i kanë pasë popullin gjatë kësaj lufte, apo përfshihet këtu edhe ajo pjesa e bashkëjetesës në mes të shqiptarëve dhe serbëve? Duke qenë që e përmendja dhe Ismaili më herët, këtë pjesën e rolit ti kryesor që një pjesë e madhe atyre vese kanë lidhë në Kosovë dhe pasaj rrethanat e tjera të luftës, kanë tërgu edhe bashkëtesën në një nivel tjetër.
dhe që më thënë shka? Jo. Shiko, mu që kam ka bë të shkruaj në këtë qasë në kësaj temi në këtë mënyrë, është fakti se në ka lindë ideja nga pyetjet që mi ka... Së në gjatë asaj kohë kam harrova të thamë, unë jetoj në Britani, jetoj në Londër, dhe gjatë asaj kohë, gjatë kohës e luftës, kam qenë në Britani, në Londër, pikërisht. Edhe sarë që ju thëja njerëzve se jam nga Kosova, jam shqiptar, ata nuk e dishin simpatisht se kush janë shqiptarët, apo sërbë, da vetëm i shifshin njerëz duke luftua. Edhe shifshin për shembull skena kur dikush e ka vrarë fëmijën e fëmijës, apo kutatiun, prej më të ndryshme, prej më të shumtuarave. Edhe zakonisht për shembull, si ju thëja jam shqiptar, ata më thonë, fal zotëri, po si mundesh me vrarë fëmijën e fëmijës tënd? Ku është kjo urrejtje kaq e madhe? Edhe kjo më bëri, ata pasaj më drejnë, po më vjen keq, se kam fjalën drejt për drejti, ju, se ju nuk ju jeni këtu, nuk mundi mi bëhë këto gjëra nga këtu, po e kam fjalën për familën tënde që është atje, me siguri ata jenë të përfshirë në luftë. Dhe kjo më ka bëtë mendoj, kjo më të më ka bëtë ta studioj si fenomen pse, qka ka ndodhë, qka ndodhë në luftë, është cila është arsyeja kryesore pse njerëzit reagojnë në këtë mënyrë? A është te ne shqiptarët ka qenë vetëm si kemi reaguar apo çka? Dilema e jonë, dilema e personazheve në film. Se ne shumë herë për shembull kur i shohim luftat për fat keq po përsëritin këto për çdo ditë, për shembull pesh te kemi rast me Sirinë, se çka është duke ndodhur edhe me vende tjera të lindjes së afërme. Ne i shofim vetëm nga një kënd veshtrim i largë, si shikos, ne nuk e dim që ka pëndodhë atë, ne i shofim fotografit, por kush është kush, qaj ka shtyja ata me bë një vrasje që ndoshta kemi pas rast edhe me pa, duke e vra personin, kjo ka qenë ajo thelbi i skenarit, ajo që ka më ka bët me ndoj, me u mundua me kuptu dilemën e njerëzve. Edhe kretë pare jemi në fund edhe të bisedës për këtë mëngjes. A cilat janë planet e shfaqes për të ardhmen? Përveç aktualisht që po e dim do të shfaqet në kineman ABC, ka ndo një plan apo të gjatë që me do të shfaqet edhe më gjerë, do shta në vendet tjera të Kosovës, po pse jo edhe jashtë? Do shta producente di më mirë. Po, kemi planet avashkurta dhe afagjate. Planet avashkurta mund të them se është planit që të dërgojmë të sjellim filmin në për kinemat e qëto qytetin Kosovë. Vetëm kemi fillue edhe kemi bërë disa marveshje me disa qytetet mëdhaja. Vetëm jemi duke pritur konfirmimin në datave që do t'i publikojmë më vonë. Kurse mas Kosovës, sigurisht se do t'a bëjmë edhe, do t'a fusim listë shfaqeve dhe Macedoninë, Shqipërinë, Malin e Zi. Mos harrojmë të përmendim edhe premierën botërore që do t'jetë në Londër me 4 nëntor. Atje veç është e caktuar, është e rezervuar edhe gjitha janë duke shkuar ashtu si kemi planifikuar. Më pastaj në Londër pas premierës do ta kemi edhe në një qytet tjetër të Anglisë që e kemi siguruar sallën në vërtet interesimi i tyre ndaj filmit ton me marrë me shfaq në repertor të rregullt. Në ka bo që të bëjmë edhe një marveshje me ta, kështu që edhe ajo është në plan. E më pasaj do të vazhdojmë në për Evropë. Jemi në bisedime me Gjermanin, me Zvicër. Mas këty në dyjave do të aprovojmë Suedin. Jemi në kontakt me njerëz. Me sa po e shohë shumica vendeve që ka numër të konsiderushëm dhe të shqiptarve. Sigurisht. Shiko, kjo është projekt që i dedikohet popullit tonë. Na jemi të bindur se popullit jonë që jetën në diasporë, ata do t'jenë shumë t'interesum për këtë film. Mirë po, mos harrojmë se edhe popullit tjerë e kanë atë interesimin e veçanë ndaj që është qësë Kosovës. Qëto herë ju duket interesant kur e të regon një tregim prej një kënd vështrimi tjetër. Kështu që i kemi planet për Evropë, i kemi planet për Amerikë, i kemi planet edhe për Australi. Kështu që në për tërë botën do të mundohëm. Faleminderit shumë. Vetëm duhet të ashtoj një që, për shembull, gjatë premierës e patëm ambasadorin suedez me bashkëshortën e tij. Imagjino, nuk ka pas për këthim titra në gjuhën angleze, po e shikun me ashtu. Edhe
dy gjëra, i tha, ne prap e kuptuam dramën përmes aksionit, përmes fotografive, se kem realizimin që është bë filmit është i shkëlqyeshëm, regjisori Alan Trow ka bën një punë fantastike. E ajo është një, por e ajo me një herë në thaj, pra ambasadori suedez, ju lutëm a do të silni në Suedi. Natyrisht ne kemi kontakte me Suedin, do të thënë me kompani distribuimi, natyrisht se do të sjellim atje, por të shkojmë atje, por ça desha më thënë është se edhe ambasadori, po edhe në Angli gjatë gjitha test screening që i kemi bë, të gjithë njerëzit kanë thënë ku a ke a do kem rast me pa kur të jepet në kinema. Dhe shumë sukses e me filmin. Më vjen mirë që ka kaq feedback apo përgjigje pozitive nga gjithëshikuesit, dhe shumë sukses edhe në të ardhmen me planet e radhës. Faleminderit që ishit në studio me ne. Faleminderit. Të dashur shikues, ishin me ne mysafirët tan nga filmi Kësulat, është Gjimi Tihovci, aktor skenarist, Ismail Kasumi, aktor në rolin kryesor, Derim Kaçiu, producent, dhe Hidi Haziri, bashkë producente.